paar poelen zit in de zo'n klimaat. Dus ik heb een buurtje in mijn papier. En dan daar is hier de woning. Niet die van buurtje, die van mij, die van Chiquet ook. Shumë për të klubit. Familja në fakt është ka me trese, po me t'njëtën shumë që kanë marë për fondit, kanë marë praktikisht një vilë këtu, se sa një apartament kemi trese, dhe palatit piktorëve që ka qenë si Timbuktu. Ai palat fakt është dëmtu. Këtu ke bregu lumë, dana tjetër është e që është palatit është kamza. Po si i paru shumë, po është keq. Do më bëtë studimi filluar, pra me fondin që akordua t'ju për studimi filluar. Fi ka dalë, po s'akomon. Akomon. Këta janë kom shqit, po ka një bebush të vogël që mirë. I ka fëmijë të jashtë dhe mbanë në... Fije, bebe. Si duke, mirë, si të kam. Që është ki king? Êshtë gotë, gotë më tonë. Gotë. Që të bebe e gotë. Rosh. Po që vogël. Me jetë gjatë. Ky është Brandon, jeshtë shobu Zaos, janë një mosh. Është nipi të da dalë ndyqës, shuni dhe gocë. Mjetë, ku jem mërë tjenë ku jem? Ku jem mërë ku jem? Sa kemi arën nga kopë? Ku jem ti mërë? Me bravë. Edha jo është nëna, nëna dalë ndyqëja, nëna Brandoni. Ai është një i parë, kështu që është nona e shtëpisë. Ky është Daja. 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 Po dëmtu shumë shtëpi? Është dëmtuar. Është dëmtuar si pallat. Po pra, pallat. Pallati i piktorëve ka pas ngjitur një pallat bërë në 97, zonë të njësë. Zë i duke gjatë se s'kishtë rrë distantë, dhe ishte shumë më i fort, gjatë kohë të lëkundjes, ka godit palatin e vjetër, ka i ka dhe një kolë po të konsiderushme, ndërko vetë është rikëthyre në vënd, kurse palatin e vjetër është palat që është evakuar. Edhe në fakt po të rëgonde da ndysha me humor gjithë historitë e palatit. Se me i bin njerëz, njëri si këtë se kështë matë, një kujtimi si këtë se kështë piktura. Ke di mirë këtë lidin me piktura. I ka i koleksion të rëzakunë, nëse ka dhe babajt. Po, edhe të babajt, dhe po edhe ndimuam dhe të shumë mjetet e bashkisë, transportuan gjithë fondi që i kishtë, kështu që. Po, kemi edhe të zotë një shpisë që në ka dhënë në shpimi qëra, po? Ndërkohë të gjithë banorët janë sistemuar, se dalë ndyshja plet me të gjithë janë sistemuar në apartamente me qëra. Banë kontakte, që i kam pasi pikë referimës si kontakti. Kjo është zotë shpisë. Prezentojme për ministrë. Si e i zotë shpisë. Vetë ka dhe një shpi tjetër këtu afer, e thotë me zirë presë, o të fillon zhvillimet e bulevardit të kriteti që blera shpisë, për moment. Po kishe kam në dyrë pa maru, ma koma, pa maru, shka një s'kim një avit. Kështu ko gjamje, po qaj kishe i që boshtë? Po, kam dalë atje ka konkordi këtë djali edhe. Ne i lëdo. Po, e përdoj e vetë këtë? Po. Kjo është pje fantastike. Edhe ne na jep, si pas procesuri, na jep një komoditet që mos t'i bëjmë ngut këto vlerësimet e thelluar. Pra përsa kohë që familja ka qarë një vit, nëse duhet të nështojmë prapë. Po të pak të në kemi gjithë kohën e nevojshme për të në inxinjerve. Merë gjithë kohën testet e betonit, testet e hekurit, na jep një përfundimi që pasaj të marim një vendim dhe mos t'i bëjmë gjërë një ngut. Në që po vinim, kishim një debat me disa që thonë, ma bëj kopshin më shpejt shkolla, në themi, ore, ne fusim kalamajt, ju bak ti. Që që më mirë që ti bëjmë tamam këto gjëra, dhe vendimin final do t'u asilim ju, dhe pastaj në varsi të vendimit, do financojmë shpit e reja, si që kemi planifikuar me lartë. Që dhe dalë ndyshe më thotë që shumica banorë janë rehatu.
Njeriu është kriuar për të harruar shpejt. Po, të keqë. Keqën harruar shpejt. Shqiptari është edhe më i shpejt kur e harron keqën. Edhe tani, natyrisht që hajde shpejt, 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 jo, sepse... Sidomos për këto godinat me shumë banesa, pra pallatet, na duhet një vlerësim inxhinierik i thelluar që quhet, që duhet marrë në fund mendimi i grupeve të inxhinierëve, ja vlen apo s'ja vlen. Do të thonë duhet shëmbur apo mund të premetohet dhe është rregull. Sepse përndryshe bëjmë tamam, do të nxjerrim syt për të vënë vetë. Ne kemi dhënë gjithë fondin në dispozicion, bashkitë kanë hapur procesin e kontraktimit të grupeve për vlerësimin e thelluar, ndërkohë që vlerësimi paraprakë është bërë, natyrisht i kanë të gjitha në listë inventarizuara, tani duhet vlerësimi final. Çfarë do ndodhi me këtë pallat? Do ta prishin apo do ta mbajnë? Në mënyrë që të jemi jo vetëm ligjërisht në rregull, por edhe nga një pamje teknike, mos kemi asnjë dyshim. Kështu që bëj shpejt, bëj shpejt. A do kërkojë pak kohë? E mira me të sistem është që se cila shkon në punën që ka pas, djali shkon në kopshën që ka pas, pra me sistemin e qirave nuk ka lëviz ekosistemi i jetës normal. Kjo është porosia juaj për brendën. Shko njerë aty si të gjeni. Po si ka mundësi unë, po si jeni gjeni, so ju qesh buza vete për shifni pak, për si shpjegohet jo. Unë gjithë këmë burë të 2 metra në beja së mavare fare, sa pe pakon buza vesh në vesh. Po si ka mundësi kjo më brendë, në brendë. Më shifë mund të më të kapët me të rëzimë. Më shifë mund të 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 Do të më dash apo hap vetë, si do? Do më dimë apo jo? Ja, vetë apo? Ja, vetë Mami. I s'ke pun me këtë dit, ti ke pun me këtë. Kur është e lemra, pa i merë mami. A shumë. Ty falendejt, e? Ty falendejt. Falendejt. Ta këzosh? Ke filluar që kosh në to parashkollore? Po. O, ups. Po më bajnë? Kopës, pa da. Kopës. Po pra, pa jo parashkollore. Sa vjetë që shkë? 4. A, është 4 kështë, është 5. Po pra, kam filluar tani. Filluaj se sa za, po është një vit me. Po një vit në të mosh, do në diferent. E për të është. O, Brenda, si të duket, pëlqen? Po, i ka qepë ta. A të pëlqen, apo jo? Na thuj fjallë mirë më burë, se përkuj e gju angazhu gjithë kjo qeverie, gjithë kjo bashkije, gjithë kjo bilet. Faleminderit. Edhe për supportin që na keni dhënë si familje. Faleminderit shumë edhe Dritanit, kryetarit tonë që çdo kohë ka qenë pranë nesh, sa herë kemi telefonuar, sa herë kemi pasur nevojë për ndihmë. Faleminderit edhe juve. Që na respektua, na erdhët. Po më thoshin që ka fillu e shkolla normalisht, edhe pavarësisht se ne në ndojmë për studentet nuk mësojnë, po më thoshin që ka një super gjenerat, që unë është dhe është pa parë të kësë somatologi. Jo, ma, në dhjetë në da. Për një kësia somatologi e në super, pjesa më e marë e në... Ta e në super. Po mirë, po ti daj ku u jeti, në që më është? Po po me atë kam një vit pa punë. Po pse kështu? Gjithë kuçur. A më? Po që do punë shtetë, o punë shtetë e shka. O punë shtetë e shka. Ta një është martu, kështë ka dhe ca dhe tyra tjera familjarë të të po dhe shë punë, fumën, ta gjemë nesër. Nesër që shtu unë, ditë në hanë. Forim. Po dhe shë punë. Po dhe shë punë shtetë, në vjen keq, po. Fillojmë punë thjeshtë, pastaj në shtat normal. Mos ma shkel syrin. Folëm ka është vetëm me shkollë të mesme, po ka patent shoferi.
sapo kemi marrë një aplikim Tiranë për 300 taksi elektrike. Ata janë duke dëgjuar 300 shoferë për taksi elektrike. Pas vendimit që morët ju në fund vitit që bëtë taksën zero për mjetet elektrike, pra që janë me zero ndotje, është shumë interesit dhe për ato buzat për taksi. Dhe nga që më kujtua për fisemet dhe ndryshën, sot firmosa këto 300 taksi të reja dhe si që tash, për mirë se ta jo nesë, për që nesë që ne imi... Nesë që shtu, nesë si... Jo, po ata punën 7 ditë të taksitën, për ne e thëmë gjerë. Mos i hytë, sa e ti. Ti e di në honë. Po, kur ti është i gati, në... Oke, përëndet. Gati është në pritje dhe një të mirë. Se vizë është marrë të uarë. Po qërë për e qënë dhe dhëtë? Se kemi për e qënë, për ti qënë pa tjera. I thash këtë i takunë, ose se nuk janë Itali. Ku ta konë më tha gjithë, unë të me nëmre kafe në gjithë, si së puna jonë. Jo, tha në Instagram të takonë. A ty ju kuptoha që kështë i mosha dhe më kështë. E kam takonë më se. E pas ke qëllu në shenjë. Po brendo në një vjesh, do në të regosh? Po, në një vjesh. Në, po do lastoha më që. Që ka dhe me të shumë që. Dhe me të shumë. Tu e nga të bjesën, në vitri. Në më në gjimë të kërëtim një dhe kërëtoni, në të me lo drajnë da, ku are dhe drita të shlakërua, e a e a vitirë. Për bravo, bravo, bravo. Se që e mërë zemë. Më burë se ka i më mërëdhëm do të të vitirë. Bravo, shumë bërë. Kam ne duam që ti përcjerë në gjithë dhe të mesajin që do të qëndrojnë në kujdesin tonë në shpit me qëra dhe kur t'jen gati shpit ose të riparurë ose të reja. Edhe faktikisht në Tiranë s'kemi probleme. Fare. Në pasin të probleme me njësa në zonë Kurbinit, edhe në zonën e Kryës, që ishin hotel, zonën Dini, etjere, po pak në pak, po e sistemën në rrasë. Ne përfizime da në dyshin që parë se të vini t'ju. Ndo është nga që njerëz në mësu në hotel, po harrojnë që si rrë ati e shpirë, që qosh kur do, ke regjimin tënd, ke rutinën tënd. Në hotel i gjithmonë si një bujtës që i vjen ora për bërë check-out. Edhe një nga gjërat që kemi munduar është edhe të t'ia shpjegojmë njerëzve të se kishim me ne një rast ngjashëm në kombinat. Për shembull, tani që bëm prishjet në tek Astiri për të filluar unazën, ishim një ndërtesë aty që ishte zënë me njerëz, i thonë ora, ne kemi dhënë shtëpi me qira, duke flet në çimento, me një mentalitet krize, gjithmonë kohë emergjence, u bindën e liruan atë dhe tani prishjet janë ndërtesa e fundit. Por nuk ka si reati e shtëpisë. Edhe për t'i bindë njerëzit që të lënë dhe këto hotelet si një zgjidhje shumë e përkohshme. Sri do të njeriu në palestrën në hotelin. Nesër, në hotelet e aty, ata janë kushe fantastike, aty dhe normalisht. Jo të gjithë, por ka i pjesë që në gjithë atë dhe pak në pak të ta... Të retuahaj. Pak në pak. Falim dhejtë shumë për mi pujtën. Zoti shpisë, se mos i rritë që i ranë rrugës. Në shme ullë se në rrëngë, rrëgje nuk ka. Rrëgje nuk ka. Jo më të zjeni, ju ullë një për më të rritë, për ty. Kemi janë dhe akord me dhe që ranë. Brenda, tregosh nga është dalje? Halë dhe. Tregosh që ranë. Dajë, vërpashëm dajë, se të gëzosh të aksinë. King. Po përsi të kryeministri, po vit përshëndetje. Shumë mirë, perfekt. Kemi filluar tani rehabilitimin e lumit. Po e bëjmë të gjithë si pas përsistuar, gjithë atjetë si parqe lineare, po. Nga i dampinë, është bërë kërsi e për që kjetë. Parqe. Gjithë mira. Shëndet, janë do vitë të takoj. Gjithë. Bërë kërsi e për që kjetë, ta shi po bëjë gjithë brezi si qëta të bëjmë si ato parkes dhe brio, gjithë ato përshemë që kemi parë. Që tani, po më tosh për të shpi, sta vetëm me ideja që do i bëni parqe dhe rritë të vlera. Po,
Ka shasë me rakipin për anën tjetër. Faleminderit. Hënën në taksi atë djalin. Patjetër, do të çoj edhe foto.